الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله فلندريمت i përkasin vetëm Allahu të madhëruar, pa që Allahu dhe bekimit e ti qofshin i profetin tonë Muhammedin a.s. Sprova e Mesihut Dëgjal, e keqa që do të vi, dhe sprova më e madhe mbi faqen e dhëhut, që nga krijimi i Ademit e deri në ditën e gjykimit. Çdo profet që u tërgua e paralajmëroi popullin e tij për daljen e Dëxhalit dhe i porositi që të ruan prej sprovës së tij. Ai nuk shikon me njërin sy e pretendon se i takon të adhurohet, dhe kjo është gënjeshtra dhe shpifja më e madhe. Profeti lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të ka thënë: "Nëse ai del dhe unë jam midis jush, do të jem unë garantuesi mbrojtësi, nëse nuk jam, çdo kusht është garant për veten e tij dhe Allahun kam lënë si mbrojtës për çdo musliman." Disa nga cilësitë e tij: ai është një burr i kuq në fytyrë, i shkurtër shpatullgjër, flokut i shtrihen deri në fillim të ballit dhe ka të shkruar midis dy syve kafir, që e lexon çdo musliman që di të lexojë ose jo. Syrin e djathtë ka të fshirë, sikur të ishte kokër rushi e dal dhe është steril, nuk mund të lindë e të bëhet prind. Dalja, shfaqja e Dëxhalit, është prej shenjave të mëdha të kiametit. Ai del nga krau i lindjes, nga Khurasani dhe pasojnë 70,000 prej hebrejve të Asfahanit. Pastaj, futet në një ishull midis Shamit dhe Irakut, dhe ka për qëllim të bëjë shregullime dhe prishe në Mekë dhe Medine, por i dalin në prit engjëj me shpatat e tyre. Prej sprovës e ti është se ai do të kalojnë në një lagje, e ata do të besojnë. Ai urdhëron qiellin të zbresë shiun, urdhëron tokën të mbi dhe bagotit e tyre shëndoshën. Pastaj kalon në një lagje tjetër. Ata nuk e besojnë. Ai largohet prej tyre dhe ata i godet skamja dhe thatësia dhe nuk u mbetet atyre asnjë pasuri. Prej sprovës së madhe të ti është se do të dalë para ti një djalë i ri, nga besimtarët, që e njeh Dëxhalin nga shenja që ka dhe përshkrimi që ka ardhur në hadithe dhe i thotë: dëshmoj se ti je Dëxhali për të cilin na ka treguar profeti alayhiselam. Dëxhali thotë: a e shikoni? Nëse e vras këtë, pastaj e ngjall, a do dyshoni në çështjen time? Ata thonë: jo. Ai e vret dhe e ngjall përsëri atë. Djaloshi besimtar, kur të ngjallët, dhe të thot: pasha Allahun, tani u binda edhe më tepër për çështjen tënde. Dëxhali dëshiron të avras sërisht, për nuk ka mundësi. E fillon të prish e të shkataroj majtas e djathas. Më pas, zbret Isai i biri i Merjemës, pasha Allahut qof bitë. E arin dhe kure shikon atë, armiku në Allahut, a i shkrijet, shkrijet kripa në ujë. Nëse do t'alin të ashtu, do të shkrijej deri sa të shkatërohej. Por, Allahu e vret atë me dorën e Isait, a.s. dhe u tregon njerëzve majën e shtizës e ti të lyër me gjakun e Dëxhalit. Mu të mbrohemi nga sprova e Dëxhalit në përmjet disa shkaqeve: kapja fort me Islamin dhe armatosja me besimin, duke u njohur me Allahun e madhëruar me emrat dhe cilësit e ti të larta, me besimin se Allahu është i dëlirë për çdo të mete dhe mangësie, me mësimin përmendsh të 10 ajeteve të para të surës Kef ose 10 ajeteve të fund të surës Kef. Thot profeti alayhiselam: kush memorizon 10 ajete të para të surës Kef dhe në transmetim tjetër ose 10 ajete të fund të saj, është i mbrojtur nga Dëxhali. Gjithashtu, ti kërkosh Allahut mbrojtje nga sprova e Dëxhalit, veçanërisht pas mbarimit të teshehudit të fundit në namaz. Allahu ju ruaj dhe beqatoft.